Të shkëputemi për pak minuta nga ceremonia, me cilën kemi qenë në transmitim të drejt për drejt për mbretëreshën Elizabeth. Jemi lidhur me Partinë Demokratike, ku ka një deklaratë, zoti Berisha. Angela Gaçit, Arben Ahmetajt dhe Lefter Koks, Erjon Velis, nuk ka ligjë, nuk ka institucion, nuk ka forcë në këtë vend që mund t'i bëjë gjë. Kështu, muaj më parë, skapi i partisë në njoftimin zyrtar për këtë aferë gjigande që te i kalon 420 milion euro, njofton se bëhet fjalë për korrupsion, procedura prokurimesh antiligjore, falsifikime dokumentash, larje parash, tjetërsime pronash. Pra, një kompleks veprash penale nga më seriozet. Me gjithë këtë, kjo nërmarje kriminale, kjo afer kriminale, është e vetmja në Shqipëri, në Europë dhe në botë. Mbi të cilën ka rënduar akuzat të tila dhe vazhdon, janë shpalur në kërkim menaxher dhe pronar të saj, ajo vazhdon një lloj sikundër asgjë s'ka ndodhur, s'është konstatuar, sikundër asnjë mandat arresti apo shpallje në kërkim nuk është lëshuar, sikundër askush nuk është burgosur në këtë aferë. Ftoj çdo shqiptar të shtroj pyetjen, si mundet, pas të gjitha këtyre akuzave, pas shpalljes të kërkim të pseudopronarve të kompanive, të djegzve, qeveria e Edi Ramës dhe Ministria e Financave të disbursoj gjersot rreth 100 milion euro, të vazhdoj të disbursoj plotësisht të gjithë shumën e parashikuar për djegësin e firit, mbi 6 milion euro, të gjithë shumën e parashikuar për djegësin e Tiranës, mbi 6 milion euro, të ndërtoj, të urdhëroj Oshën të ndërtoj linjën e tensionit të lartë për djegësin e Tiranës, me një shumë prej rreth 6 milion euro. Si mund të ndodhin këto? Këto ndodhin. Kjo afer kriminale vazhdon jetën e saj për faktin e vetëm se kjo është afere Edi Ramës. Është Edi Rama, dashur qytetar, që në kundërshtim flagrant
me ligjet e vendit, në kundërshtim flagrant me opinionin ligjor zyrtar të entit kombëtar të prokurimeve publike, që i thotë se negociata e mbyllur është e ndaluar të përdoret, s'mund të përdoret, ka firmosur kontratën me negociata të mbyllura. Është Edi Rama, ai që ka pranuar që të gjithat shpallje, të gjitha prokurimet për djegësat nga Elbasani, Tiran, Fir, të bëhen vetëm nga një kompani, kompania e tyre. Ndaj dhe në qofë se gjërësot pagesat e prapambetura për kompanit e tjera shqiptare që kanë bërë punimet dhe nuk kanë marrë shumën që u takon, ka kaluar në 120 milion euro për vitin, kompania e Edi Ramës, Angela Gacit, Arben Ahmeti dhe Erion Velis, ka marrë 20 milion euro gjatë këti viti pa krye asnjë punim. Kjo vetëm për faktin se është kompani e qeveritarve. Në këto kushte, skapi partis po përdoret si një instrument për fake, për hetime fake, për të mbuluar vazhdimin e krimit monstruoz. Skapi i partis de facto është bërë mburoj kryesor e vazhdimit të vjedhjes së shqiptarve nga Edi Rama, Arben Ahmetaj, Angela Gaci dhe Rion Veliaj me sipërmarrjen e tyre. Në këtë kontekst, akuzoi direkt Edi Ramën, Angela Gacin, Arben Ahmeta dhe Erion Velin, dhe për faktin tjetër, që të nërmeret një hapi detyruar nga gjykata, duhet një kontrol administrativ i zbatimit të kontratës. Kontrolin administrativ duhet ta ushtrojë Ministria e Financave dhe ajo e Mjedisit. Por kjo kur nuk ndodh, sepse Edi Rama nuk lejon të ushtrohet kontroll mbi kompaninë e tij. Megjithatë duhet të them se skapi i partisë ka të gjithë autoritetin ligjor të vendosë para ligjit, jo vetëm të konfiskoj totalisht pronën e krimit, jo vetëm të vendosë para ligjit pronar të vërtet sa i qeveritarët, por të vendosë para ligjit dhe ata nën punës, ata qeveritarë që nuk ushtojnë kontrolin administrativ mbi këtë nërmarje që e shndruar në një grop gjigande të zezë dhe përpinë djersën, mundin, parat e taks paguazve shqiptarë.
është koha të dashur qytetar dhe qytetare të bëjmë gjyqin publik Edi Rams, Angela Gaçit, Arben Ahmetaj dhe Erjon Velis. Të cilët e ndjenë se janë pa shpresë para jush dhe kanë filluar t'i përcjellin fajin njëri tjetrit. Edi Rama deklaron se në rast se nuk ka filluar, pavarësisht nga 10 milion euro që janë disbursue djegës i Tiranës, është përgjegjësia atyre që kanë marrë parat. Me fjalët e tjera është përgjegjësia Erjon Velis. Erjon Velia deklaron se unë s'kam lidhje me te. Pa çka se Edi Rama i ka dhënë 8% bonus kompanisë së tij për të fituar tendrin me negociatat mbyllura. Pa çka se Erjon Velia ka mashtruar, ka firmosur dhe vendosur në buxhet në kundërshtim me ligjin e vendit, pa pyetur parlamentin e Tiranës, këshillin e qytetit Tiranës, duke marrë pushtetin e tij sepse donte të mbushte valizhet e tij. Pa çka se ka firmosur në emër të qarkut kur ky nuk është autoriteti i tij. Ndaj edhe një herë jam këtu për të dënuar me forcën më të madhe këtë vjedhje të pamëshirë të kësaj organizate kriminale për të denancuar qëndrimin e papërgjeshëm të skapit partisë që po shërben si mburoj për të bërë thirrje qytetarëve të bashkohen në kuadrin me thirrjen e frontit për shpëtimin e Shqipërisë për të bërë gjyqin publik kësaj organizate kriminale më rrezikshme në Shqipëri, ndër më të rrezikshme në Europë dhe në botë. Faleminderit. Kjo është deklarata për media në kryetarit të Partisë Demokratike, zotit Sali Berisha.